وصوت الله ذو الجلال القرآن فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بإبادة ربه أحدا. Thot cili prej juve shpreson me u taku me Allahin e vet, le të ban veprat mira, edhe Allahit mos t'i përshkruan shok. Ashtu që ndonjë ka plot njerëz të cilët Allahu dhul gjelali ka qitë. Edhe krejt që do njerës shka janë dënjo, shka janë kone dhe shka kanë me ardhen, mas për i her janë kone në dorën e Allahu dhul gjelal, e Allahu javë ka parashtru një pyytje, të cilën pyytje ketë na e dina, ju ka thonë, eles tu bi rabbikum, a jamu në zoti juj, e na ketë i kina dhonë gjevap, në zel, Allahu dhul gjelal, duke i thonë, po, ti e zoti jo. E pastaj, Allahu dhul gjelal, në ka prunë këtë dunjo, për me na pa, cili pi neve, do të aman besën, të cini a ka thonë Allahu dhul gjelal, edhe cili do të shkel qatë besë. E pastaj, Allahu dhul gjelal, në ka quë instruktor, mësusa, udhëzus, apo ma mirë me thonë, pejgamber. Mas për i herë pra e ka quë Ademin a.s. i cili akon mësusi, edhe baba, edhe udhëheci, edhe pejgamberi i djemve të vetë. E masën e mas tina, pejgamber me radhë, tek të erëtit e Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam. 124.000 misionarë. Për shka? Për mi mësu njerëzit nisen. Hej, musu habit një bëmas këta i dunjoje, se kjo dunjo është kalimtare, këtë dunjo këni ardhë me usprovue, ndërsa knatësia kryesore është hënes kur dalin për para Allahu dhul gjelal. Edhe këtë këto pejgamber, pita Ademi, tek të erëtit e Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, misionin kryesore kanë pasë që ta, wa ma khalektu l'insa wal gjin illa li abudun, po thotë Allahu dhul gjelal, nuk i kum kriju në asë gjin, asë njerëzit, për kur gjo tjetër, përvec se Allahit me i bon ibadet. E pastaj pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam po thot, mas vdekjes teme, une për javlon juve dy këshiltar, dy vetat të cilët ju bojnë nasihat, dy vetat të cilët ju përkujtojnë. Ka thonë një një pitinë, është ka fol, ndërsa i tjetëri nuk fol, hesht. A i shka fol, është libri Allahu dhul gjelal edhe suneti jem, të cilin non stop djetartë islam e spjegojnë, na për gjamia, na për media, na për libra, na për mezhlise, na për loj vene. Ndërsa i tjetëri shka nuk fol, është vdekja. Edhe e keni pa një sen o vlezën, kur jemi në gjami, a për shësa mirë, kretë në gojna, që ka po thotë hoxha, e pastaj, dikush, pjatinve fjalve të cilat folet, ju rënqethë trupi, e që kjo rënqethë bja e trupit, ashtë alamet i imanit, dhe thotë ka iman, në zemrën e tina, për që ta ju rënqethë trupi, qështu Allahu dhul gjelal për në mëson në Kur'an, por qka është një sen, si dalmi për gjamis, harrojna se ku jemi konë, edhe qka kemi ndëgju, edhe qka është misionia. Kje është, sa i përket atina, këshiltarit i cili fol. A këshiltarit tjetër i cili nuk fol, është vdekja. Edhe kur shkojna në vdekje, apet edhe ati heshtë, mi krejtë. Kur kush nuk fol, përshka për atë asyje se jemi duke e përcjedh një vlaun ton apo një motrën ton, edhe mormi këshil apo mormi nasihat, teri kur, teri sa mos të avarosmi, kur të avarosmi, harrojna bile kujna konë. Bile, bile, ka dhe një herë dhe të shku, s'po kina vakt me mor nasihat. Po edhe të orë në gjami, s'po kina vakt me mor nasihat, për atë asyje se dunjoja qaqë shumë,
Na ka hinë zemër sa që 5 minuta nuk mujna me nejtë pa Facebook. 5 minuta nuk mujna me nejtë pa mos e këshirë telefonin, me këshirë qëfar mesajji ka ardhë. Edhe në gjamibile kur hina harrojna mja mshel zilin që mos mi bo zhur më qerve. Përshka për ata syrë se kja ardhën, me u këshilu kja ardhën me morën një nasihat për na dunjo. Përshka se shumë dunjoja në ka hinje në shpirt. E për këtë arsye dhe thot, nuk duhet me harru këtë qështje, se nuk ashtë ajo kryesorja as telefoni jot, as biznisi jot, as shkolla jote, as forca jote, as mendja jote, as kur gjonë që ka ashtë e jote, ja nuk ashtë kryesore. Këtë këtë janë kalimtare, me të cilat ti ki me fitu ja gjenetin, ja gjehenemin. Ama i shka ashtë i menqëm, Allahu dhu gjelal që ka përthot, femen kane jërgju, që shtu e nisëm fjallin Allahu dhu gjelal, qaj i cili shpreson, ama shpreson qaj i cili ka men, edhe qaj i cili din se një dit du të marë për para Allahu dhu gjelal, ama qaj i cili nuk e din këtë pun, mile nuk e ka dert, a ka Kur'an, a ka ders, a ka nasihat, a tha hoxha dhe një sen, a ashtë natë e madhe, a bajram, a qka ashtë, a i nuk mirët me këtë pun. Po ashtu nuk mirët edhe kur dek dikush. Ska vakt asë më mërzit, asë me shku mi thonë dikuna më së mërzit, asë me shku e mi shprejnë gushlime, pse se aja është i zanë me biznisin e vetë. Por një sen, Melekul Mauti, aja nuk ashtë i zanë. Thotë Allahu Dhul Gjelal për ata dhe për vllaznitë e tina, la ya'sun Allah ma amarahum wa yaf'alun ma yu'marun. Allahut ato nuk i bojnë gjuna, edhe e kryjnë urdhnin të cilën Allahu Dhul Gjelal ja vjep. E ai nuk të haron çat dakik të cilën ta ka përcaktuar Allahu Dhul Gjelal. A secili pi neve në këtë dunjo ka dalë me 5 sene. A njëri pi çatinëve 5 sene çka është? Kur me hin dunjo dhe kur me dal prej dunjojës. Edhe ai ditë për ditë ti numëron ti ditë. E kur dvera i minuti në të cilin duhet muzateta i me tyaj nuk harron, e qënë ven urdin e Allahut Dhul Gjelal. Ama na o vlezen e kina emnin insan. Arab që insan i thujnë qatina që ka shumë harron. Ha? Dhe thot, mas për herë na jemi insan, të cilë dhe thot harrojna se një dit duhet me u përpjek me Melekul Mautin. E pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem ka thonë, inne lil mauti lese keratë. Vdekja i ka ato dhimtat e veta. Trupin e ki të ftoft, ha, akull e ki të trupin, a dalin njerës e nxetta. E njerës i që ditën që ishbe, ftoft ki apërton trupin, ama njerës pi dalin nxetta. Po vete shpirtin e tida, se me ka është duke u balafaqua dhe me ka është duke u përpjek. Edhe akull kër je i ftoft, a i ti nxer njerës e nxetta dhe njerësitesh. Për shka? Se duhesh me përpjek me ka me Melekul Mautin. E njerëzit me këtë melaqe nuk përpjekën këtë njësoj. Disa përpjekën me ftyrën e bardë bukur të mirë tina, a disa përpjekën me ftyrën e keqe edhe të vrajtë, që Allahu Dhul Gjelal ja mundëson me pas për me i trishtu qafirat, isha Allahu Dhul Gjelal nuk në e ban nasip. Për atë arsye muslimani kur jep shpirt edhe jep emanet, nuk e merr vesh bile që ka dhonë shpirt edhe emanet, qa që letë që ka jep emanet. Ndërsa i pabesimtari e qënë kam komplet një mahal edhe nuk i del shpirti me vështërsi të mëdhaja shumë. Për shka? Për atë arsye se nuk ka pregadit për këtë dit. E pregaditja për këtë dit qka është të vlezën? Që funin me pas me fjallën Allah. Që dhe sa e letë Allah. Nuk do dhe thot shumë mjeshtrit madhe. Thjesht fundin me pas me fjallin La ilahe illallah Muhammed Rasulullah. Fundin me pas me halalëk. Fundin me pas me namaz. E për thot pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, men kane akhiru kelamihi La ilahe illallah. Qaj i cili sonin, ha? E ka me shahadet duke dëshmu që nuk ka zot tjetër përveç Allahut, dhe khalel gjenne, ka
ka me hinë gjenet, isha dhe Allahu dhe gjelar në e banë nasip me shahadet me dek. Ama puna e shahadetit nuk ashtë beson, o vleze. Unë e shpesh herë këmë kalëzue një qëfar ndodhije në këtë vend edhe plot njerëzë e kanë majtë men. Një onë i tha, deshke me ka përcije një qëfar reke. Ajo reka i shtrubullu. Ama s'ka pas urtë mirë, veç një drua ati. E tha, janiske, bismillah. E vne ki kamën e parë dytën, në tretën biken ujë. Erdë një onë i pa bismillah heq, e ka përcej dul në tonë. I tha, o ti dosë, nali be pak dveti di shka. Tha, bëjrum, unë u këputa të bo bismillah, su be ka përcej ti. Hiq pa bismillah ka përcejve. Tha, unë e këm bo të shpia bismillah. Dut me bo heret bismillah. Dut mu pregadit gjdo dit që kina me dek. Ama jo në fund veç. Se në fund, kur të na vdek, kur të na vjen me lëkull me uti, nuk na ndekën gjonat. Ama qaj që e ka pas tradit, sukur ato shka vozitin kërë. Kur ta merë dhe një kush qeter me vozit, ki hiq pa dasht koqit ati. Kur ta shetë që ashtë rëzik, e shpon edhe atë patozin ati. Për shka shofer ashtë e rifje, e di që duhet me koqit. Qështu anë dhe muslimoni, deshti apo nuk deshti, kur ti shetë momentet e taksiratit, ju më teket me thonë, la ilahe illallah Muhammed Rasulullah. Ama qaj i cili s'ka thonë, kur akon rahat, kur akon mirë, kur akon shnësh, kur t'i vjen fundi, e i thuj, po t'i badjava t'i thuj sa dush, a i nuk amësu, heret me thonë. Për këtë qështje, fund nisën pikur, pin 7 vjetë. Pin 7 vjetë nisën pun. Pejgamberi sallallahu alejhi vesellem qështu përna thotë, mësoni fëmijët e juaj me falë namazë, se namazë janë seni kryesorë, pa namazë nuk ka kur gjonë. E që tu ka pëtë pejgamberi alejhiselam, të namazë, se të namazë ashtë të hareti, të namazë janë abdesti, të namazë janë kurani, të namazë janë ashtë hushuja, të namazë janë ashtë respekti, këtë punë janë të namazë. E për thotë, për kur më mësu, për në 7 vjetë. E mëse kur ti banë 10 vjetë, me konë që i halitit nuk dënë me ngue, banë me përdorë pak edhe forcën. E më kur të banë të burë 15 vjetë, s'ki nevojë më mi thonë që falo, pëse se a i më vetë më duhet më ju më tekë. E na i bojna ka 20 vjetë e 40 vjetë e halo presmi, baba me në thonë, o bira, u qove, që u se sabah, po thire zoni. Kja vonë, kësa i thojnë kasë në pale një. Dhe thotë, nuk po, punon ki motor, taman, qish duhet, e duhet me shtelovat pak. Ama qish mu shtelovat, në vërrim nuk shkon, ders nuk ngon, piqilit nuk i vjen vahë. Atin vesh ka i ka ardhë piqilit, ka maru me Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, nuk ka mo për nga merë mastina. Për këtë arsye, heret këto punë duhet minis. Edhe çdo ditë më konë hazër. Qaj njeri cili e ka falë sabahin, e ka falë drekën, e ka falën i këndijin, akshamin edhe jacin, me banë që atë natë mi ardhë me lëkëllmoti, më zbantë marak. Pse se ki ka kry obligimet e veta. Ama s'ke falë as sabah, as drekë, as aksham. Hajtë se kur gjenë jacia falë, në jaci lodhësh, e bjenë flenë, e masën e të nesë, e tapet që ashtu e i ka përcenë shumë vakte, te këtërë tisa një ditë. I vjen me lëkull me uti. Si kur shka i ka arë një anit pi penga merve, i cili i pas ka thonë me lasës, ej, kur të vinsh, me ma morë shpirtin kalëzëm, kishton anis ka problem. Edhe shkoj një kohë e gatë, kur i dulë për para, kur i dulë për para. Hajrolla tha dosta, ka arë me më kalëzëm, jo tha ku marë me ta morë shpirtin. Po që që kina pas muhabetet? Po muhabetet tha tja nuk pëshetha, kur ke lindë flokë, që që ke pasë dzeza, po që daj të bardha, po kur e konë i ri, a ke pasë dhamë, po që daj, jo se kam asë një, po kur e konë i ri, që që ke hecë, vëllaj me kam të mija, që daj me mëndzim e shkopë që ka po heci, e shka po do shenja ma të mdoja, mu zbardu i na zbardu, mu plakin a plak, me hecën po hecëmi, edhe masën e lip në halat, dikush me na përkujtua, jo, nuk ka përkujtim, Omeri radiallahu anhu, i cilë janë gjenet li, një herë e pas ka pagu një njerë, i pas ka thonë go, duhësh gjdo ditë në sabah me ma përkujtue që ej, ki me dek. Edhe ditë për ditë ki pe përkujton, ka Omerin radiallahu anhu, te këtërti sa një ditë erdhë, kur deshti me përkujtu, tha, o, khalife e muslimanve, të pas ka dalë me një kime e bardhë, tha, edhe shka, pe njësit nuk ka nevoj më ti me më përkujtue për vdekin, për shka? Po që tha pas ka artha i përkujtusi, i cili ka me më përkujtu mo, që do të më balafaqu me vdekjen. O lezen, na leqin a ka ndalë kimet e bardha, po shpesh herë hunqmi në shadrovan atje, e një dit njoni
pi haxhilerëve tonë të respektuar, po thotë, ebe, për para kishte hje shikur, shkojsh me gjami, po habe haxhi, shka është meselja, po tha kur vishin, tha, haxhilerët, me shala, me sahat, atë sahatin me qistek, me oponga, me meste, edhe pe përshkruna atë haxhin, taman, tha që da i tha s'pu ka mo ato, po tha nuk ka mo, se ato kanë dek, e në venin e tirve ti du shpukon, ati halos e ke morë në venin e tina, duke kujtu që haloj e i ri. A pe Ameri sallallahu aleyhi vësallem po thot, jeta e muslimonit ashtë mes 60-ve dhe 70-ve. E kur njerë ti mu 60 vetë, ja, po prit mo diku shqeter, me thonë ti o gjaliria, ja, mo e kina mërinje funin, e nëse Allahu dhu gjelal, ti e pi umër me e tu halo pak ma shumë, dje që anë të dashtë. A të dashti Allahu dhe gjelal e anë të dashtue jetën, hala. Për atë asyje për thotë pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, khajrukum, ma i miri prej juve, kush ashtë? Mentale umuru wa hasen amelu. Qa i cili jeton gat, jeton gat, po qka me veprat mira. E ki kur del për para Allahu dhe gjelal, nuk ka sukuraj, qka i ka agjinua 10 Ramazana. Se ki e rifi 50 Ramazana i ka agjinu, 80 Ramazana i ka agjinu. Dhe thot, a i shka i ka gjinu të 10, nuk ka njësoj së kërë me ata me 10. A i shka i ka bo 1.200.000, apo 1.500.000, apo 3 milion sejgjde, nuk ka njësoj së kërë me ata shka i ka bo 4-5 sejgjde. Pra ta s'ju e ma i miri për neve, ku shko ka? Që atina shka Allahu dhu gjelal, ja ban nasip me tu gat, edhe me bo veprat mira. Për këtë arsye na pleqët e tonë, i qesmi në kryet vendit. Se të Allahi ashtë ma i mirë, e masi të Allahi ashtë ma i mirë, edhe për neve ashtë ma i miri, e qesta në kryet vendit. E për atë arsye japim respekt leqve tonë, edhe inderojna edhe respektojna, edhe kemi dëshirë pitinve me ndëgju fjalë, për shka se e ka jetu jetën muaj, edhe ajë din me të këshilu taman, që shdojt me të këshilu. A më na u lezen, po me ndojna se si ta kryna një shkollë, apo e bojna një fakultet, apo hipmi me një post, edhe une moja ma i meq, mune di mas mirë, ti s'ka nevoj kur kush me më këshilu. Jo vallohi, jo vallohi Musa, i cilin vaktin e vetë akon me i miri e njëherë, ju më tek tha, o Zot, a ka be dikush? Tha, po, ka, kush hidri? E shkoj me murë, mësim pikujna pi hidrit. Musa, për nga meri Allahu dhu gjelal, i cili akon kelamullah, i cili ka fol direkt me Allahu dhu gjelal, ama sahet dikush ka për mitije. Lusë Allahu dhu gjelal, që me najrujt pletë që të tanë edhe mi u dhonë shnet. Me u dhuzë rinien tonë, e rinia mu konë se bep me ingu pletë që të tanë. Lusë Allahu dhu gjelal me na me qmua dhe me morën këshil prej vdekjes edhe prej nasihateve. Lusë Allahu dhu gjelal me na i falë gabime, se nuk ka njërë pa gabime, po më i mirë është ai cili kërkon falje për gabimet e veta. E po ashtu ashtë i mirë që ai cili kërë ashe dikujna një gabim jam lën, e që ai cili jam lën vlavit vet një gabim, Allah i kam i timlu shumë gabime kur dalsh për para madhënijës tina.